Dega e Partisë Demokratike Korçë, përmes një deklarate përshtyp ditën e sotme, ka denoncuar presionin e vazhdueshëm ndaj biznesit dhe sipërmarrjes së lirë në qytetin e Korçës. Viola Tasi, antare e kryesisë së kësaj partie, ka thënë se Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit, në bashkëpunim me policinë e shtetit nga njëra anë dhe tatimet nga ana tjetër, e kanë vendosur biznesin korçar në një klim edhe më të shtuar presioni dhe pasigurie. Në një periudhë si kjo që po kalojmë për shkak të pandemisë, kur askush nuk e di se çfarë na pret në muajt në vazhdim, qeveria shton presione dhe shantazhe ndaj biznesit që tashmë po shkon drejt shkatrimit në vend që të ndodhte e kundërta. Qytetarët e Korçës dhe biznesi tashmë është i bindur që nuk mund të veprojë ndryshe një qeveri që në bazë të punës të saj ka gjobat, shantazhet dhe korrupsionin. Arsyet dihen dhe janë të qarta. E para, kërcënimi i hapur ndaj biznesit është kthyer prej kohësh në një metodë punje të qeverisë në ikje. Dhe tjetra, mbushja e xhepave të inspektorëve militant të PS-s, të cilët kanë nevojë për një inkurajim personal për t'u angazhuar më vtej në fushat elektorale. Në kohën kur biznesi dhe ekonomia ka nevojë për mbështetje maksimale për shkak të pandemisë, qeveria e vendos atë në një klim presioni të dyfisht, duke e çuar në një kolaps të pashmangshëm. Dega e Partisë Demokratike të Korçës ju bën thirrje grupeve plaçkice të inspektorëve që të ndalojnë urgjentisht dhe të heqin dorë nga çdo veprim i paligjshëm ndaj biznesit. Tasi ka siguruar biznesin korçar se Partia Demokratike është dhe do të jetë gjithmonë në mbështetje të tij. Ajo ka shtuar mëtej se këto situata nuk do të përsëriten më asnjëherë. Pas 25 prillit presionet shtetërore do të marrin fund një herë për gjithmonë.